Përshëndetje krejt ve, unë më Graniti, alësët i nga këthy me video në rollë. Sët kina me lu një lojt tretë cëllë një kësha lutë se cëllët për juve me këshyrë deri në fund. Nashtë ako me dojtë video e gotë, po ja vlenë se është këtë sikur felëm aksion edhe është një lojt unike, këtë ndryshe. Loja thirët A Way Out kina me lujt me Kidin edhe të shpja të regoj qysh është loja. Qysh pesheni, unë jam këj djothti, Kidi është i mojti. Janë dy karakterat cëllat jam burg edhe qëllimi ko me konë do më thonë me shku edhe me bo një plan me dollë prej burgu. Është një storje shumë interesant që Kidi në onën e majtë mundet me bo ushtrime. Ketë preke jetë e shajë dhe të ushtrimet. Bo më më stingot se të rehim. Kështu që vesh mësohu një pak me lojen qysh me këshyrë. Herë dhët me këshyrë ka ona djathë, herë ka ona majtë. Po është shumë interesant. Do më thonë, është një lojë e ri që është unike edhe pres për juve me këshyrë. Deri në fund dhe keni me po diçka shumë interesant. Kidi është të bo ushtrime, unë jam të ec. Halo nuk e ngjohëm njëri tjetrin, Kidi është i ri në borg. E kum shty veç 10 minuta dhe po është koku që kum desh me njës drejt me aksion. E që të fillan aksioni, kështu që ta shiheni. Kjet, hajde më mështu, e cajde këtu të une. Okej. Dushmorë më mështu, edhe pse karakteri jam edhe Kidi të halos e ngjohë njëri tjetrin. Opa, ma fut i grosh. Oh, hello? Who's touching my friend here? Kus ka ma prek shokën? Pret kjet, pret. Ma rehën azetin. Vesh pak, që sa u kët? A ka ta më mre, dikush e ka pagu kët njerin me ardhë më mre mu. Okej. Opa, mi thej dhëm. Okej, tash ko mu rehën me këto, më burgë. O, kid, shtenën me zarë. O, shtenë edhe mu. Ajde, kid, ajde rejëm. Ajde, tja ngullim ka një zbëks kina. Okej, ajde. Ajde, ue, shua një zmi, okej. Bravo. Preke me maus, ka erdut me... Vesh për cjallë që atë ato. O, kid i shumë i fort. Opa, mi thaj dhëm. Okej, e ata shë rejone. Opa, umbrojta. Mira. Mos harro ka erdhën shumë mbrojt këtë. Mbrojo, bravo. Qajo këtë, bravo. Qysh po mundi me po është shumë lojë ndryshe dhe shumë interesant. Kështu që veç vazhdani me këshyrë se gjatë tënë kohës ko me kohën fenomenal. E, këtë dridhë. Opa, për pak sa s'ma... Oho, shuplok, dy. Ku që ke vu? Dy shpulla. O, këtë, qabone që shje. Ta shi ja uspjegaj pak ma mirë storje, veç sa të kalen që ke aksioni. Opa, eat this. O, për pak sa s'ma fut i grësht. Ajde këtu, ajde. Opa, që shkjo kryo story. Këto e ka pagu, dikush prej ashti marrë më mrej. Okej, ta sh po vim policia edhe e ndalun këtë rohjen ton. Ta sh përdu mja spjegu ta shtori, më pak ma gjënsish. Këj karakteri është i Kidit, është i ri në borg, së të ko ditën e por. Edhe ka orë prej ashtë burgut mrena. Karakteri jam është që 6 mujnë burg, i kod 8 vjetë dënim. Kështu që tash kanë me bo bashk një plan që është me dollë prej burgut. Edhe bohën shok. Që kjo hera por që pëta kohën. Që pesheni, karakteri jam i tha, mësë më hajde më merë me punë të mija. Edhe pse indimaj, prapë se prapë i tha që është. Kështu që tash kina me vazhdu me storje. Vesh qërë një dhe në fund se është definitivisht një loj ma unike që se gnalu. Kur dhe më tha një loj sikur kja. Okej, ta shqy shpesheni këto jena To Hunger Book. Edhe një qysh hajnë burgosën i të besaj keni po prej filmo. Hajnë krejt bashkë dhe qatë ju qesin pasolla. Nuk e di qa hajnë zdo dit. Qe, pasoll. Ade. Karakteri Kidit është shumë aj qetë dhe nuk han kod shumë. Karakteri jam është të kodrë ta. Vese më kore në karakteri e troller. Këse hyper e kështu. Pa. Më ka qitë këse, hemër. Nejse, ta shket, hajde koncentrojmë të storja. Masi ti nuk e ke lu, unë e kom lu pak fillimin, kështu që e di pak ma shumë. E Kidi nuk e din hesh, hira po është pëllun. Okej, ta shire këtë pjesën të une. Okej, hajde, të shirën ty. Pjo thët, qa po thunë një dë zash të dashurum, a kështë mujt me që lofin e juft tjetër kon, me bo laf tjetër kon, se ma keni nëzon rrugën. Ata thanë që nuk t'kena një. Ta shunë ko minimu më mni ata mu. Kësherë këtë. A i kam një në stash ja banë. Dëve ka një shuplok. Ec këtë, ec e do t'i dush me ec, mës të trollav. Puna shtu.
është shumë loj interesant se në qofë se një shok e blenë këtë loj, shoku tjetër s'ko nevoj me blej heq edhe e lumë pa pore, do më thonë. Ke. Kështu që është interesant edhe, do më thonë një të ku krejt. Kështu që e vetë një mënyrë për me lujt lojen, është me lumë pashkë, po për shokit. O, që erë më më ngullë thikën këtë. Prap. Ku po dojnë më repec? Një mam këtë, një mam. O, s'po më me prej kënë. Hajde kom ropa, hajde kom ropa. Oh, oh. Opa, e shtina me hunger hacker. Ta shket ki me mord sene edhe me gjujt me sene, qa janë qëtë pjota e qatë ko. Veq e të për përmas edhe atë të kazan kur me gjujt. Opa, e mord thikën, ruju. Po mëndi me vrejt që kja një opiloja matë smuta. Okej, okay, shkom ropa. Kur ta qatë me gjujt me diçka e gjumë. O, oh, fred, fred, që mëj me gjumë është të njërën. Jo të njërën, zdi që ake ajo. Okej, okay, stash pëgjuj me tigan. Ja blokoj në rrugën. U, kete ke gjumë asë është në që... Për salota, zdi që a përdojë. Bum! Mira! Full aksion! Ajde, dojna mi avlon, ket ka një emër këty me dy karakterë auton. Okej. Okay. Karakterit tanë qysh po thu mi avlon emrin? Ta me ta... Pak ma i qetë njeri diçka, du të mi shkull në emër. S'po diva lojnë. Ajde, o, oh, janë gulli e pot. Up. Janë gulli thikën gardionit, edhe tash janë gjeshën shpinën. S'po diva la që mi shkull në alon. Nejse, ta shu kryllë kjo skin, këtë loj, dikun 6 orë është e gotë, e kam plan me kry krejt për kanal, që fësi ju pëlqen juve, mund si mës harani me bo shumë like që me ditën me vazhdu, edhe kina me bo video të gotë a regullesh me këtë loj, që po vrejet që super loj edhe javlen me bo video me këtë loj, edhe pëllojna emrat, ju kini milion komente, emrat për ta dy karakterat, leni emra interesant, okay. Njerë e leni për karakterin tem, taj për të kidit. Që shpesheni tash kënë orë të spitali i burgut. E po, të mu ma japi një injekcion. Ty të kanë rejma shumë. Po, e kum lyp ma shumë da jokun që ata. Ka që api shkone emri Bastre këtë ti temi ta. Bastre, temi ta klazim. Okej, okay, që shpesheni këto është një shafciger. Ose për juve që se kuptani fjollin shafciger, hey. O ka qavid. Hey. Po besoj ka qavid e kuptani. Që ku është edhe karakteri kidit. Karnet? Fal. A në emrit karakterit të taklazim? Taklazim, ja. Jo, jo, e gjena një emr tjetër. Nejse, ta shpjot të regoj që ishë shtorja. Karakteri jam i tha falemderit karakterit kidit që i ka një mu. Edhe ta shpja shpjegon situatën që do të me shku me mërë qatë kaqavidin, qatë shafcigerin. Kështu që do të me i një mu karakteri kidit, me i një mu karakteri tem që me i dekoncentru këta punëtor, që unë me mujtë me shku me mërë ato. Masanaj kur të morëm ka qavitën për me sojnë a morëm me hop dyrë dhe sen e tjera. Kështu që ketë të ashtë i dush më mnimu, koncentrohë. Okej. Okay. A ka të bëqen këtë loja, se të i rafor që vëllumë. Po, super. Okej. Okay. E ku mbo dhe një heron e vetë, jo këtë loj, po... Po, dollar zoni. Ku një që zu cash, se ku mlu me gentin, edhe genti e ko lënë. A genti ka blia? Jo, se ka blia, po që shtë me këtë metodën. Okej. Okay. Okej, okay, që policia të këka? Okej, okay, koncentrav që tash, vish në loj. Qa okay. Dush me bot ti është, prek e gë. Tash kidi e ko për detyr me thirë njëherë këtë mjekën, këtë që gjithoj, një infermierën. Thirë raune. Okej, okay, tash ti e thirë, kur e thirë ti infermierën, unë muna muqu edhe mu mshejt fatja. Okej. Okay. Ti dush me mojt me punë, me i thonë non-stop që jesë mutë dhe sen e tjera. E bo. Come here little monkey. Okej, okay, bënja një pytje? Hëm po qona. Isha lasëm dalen. Okej, okay, une po iko. I lypi u i kidi. Muna u kjetë shodhe ti me përkëthuj në i pjesë kur kosës, po me më gëtë ndrë. Okej, okej. Tash nga më, është të një gardian, është apë e vreni që këtu gardioni, do të dhe kë... Një roje. Me sa e di shkam vetë kë, veç do na me pride, sa dhe qëtë kofën. Po, që ma këthej shpinën. Hope I'm not bothering you. Of course not. Mama, si bën ashtu pyetje, dush më i bë më shumë kur çfarë dush më largu këtë se më dallën këtu. A po shkoj te gjomi? Thera dhe një herë, thera.
end up working in a prison. I've lived nearby my whole life, so... Okay. Ata e ashtë i gotën. Po ishë Allah së më padalë. E kom fëdhin i gotën e qëtë. Mirja ke bu. Ta shëndam këtë, qëre, a veshe gardioni ku ullë, qëre të une. A veshe që ullë gardioni këtë, vishë një se anë. O ka marrë gotën e asymë, ishë që më tokë. Po vishë një se anë, se o ka më glishë të loja, nuk e di që a ho. Okej, okej, mira. Ta shëto gardioni, edhe nuk muj me dollë me shku me morë kashaviden a nej, kështu që për me morë kashaviden, më vynë ndima jo të këtë. Këthej kamerën për mas. O, ja ke derdhë kofën. Okej, këshur me kamerën më ropa njerë. Okej, ta shë morëm këtë kashaviden. Opa, në dolloj punëtori mira është. Në regullë. Ate që ta është këtë pak ma qetë me folë, me ilo njerës me shju lojen ma shumë, se nash ta po folëm shumë. Okej. Kje ka shkojnë banjo? Shkojnë banjo se që i ka bo... Ame lupalo në e shara, ame lupalo! Po, së është të këshur ka one. Ose të thuj na i uja di qka. Ja, vërna që jemi smutë shumë. A ka i thot kiti që ka dhimë, dikon? Nga kjetë, nga se vjen këthej e taj. U i thash, i thash. Po lupi me hongër du duf mi lup. Po a? Po. More lupi me hongër mëse s'gat? A që, mirë. Shumë ja vënu. Ska t'i dhe shnet. Lupi shtash diqka, therë thuj që i e ond. Okej. Shtu bëmë e thirë? Mirë, mirë, se po kaloj, se kam dalan, mira. Ajo, mëse therë njerë, mëse therë. Që është të letë më këthejnë shpinën, e kur të më këthejnë shpinën unë më më këthyja për në vend temin. Zdo të më dalu, në jena të spitali burë, të s'ki drejt me bëllë shumë sene. Qërë, qërë ato? Okej, u këthejva, mirësht. E vjellu me dhe ka qa vidën. Perfekt. Që kja loj, do më thonë në stop lypët bashkëpunim. Këtë loj, dy mënyra jenë me lujtë. Ose më nëshme morë një kompjuter ose një stani, edhe me lujtë dytë bashkë, njëtin televizor me këshyrë. Ose lunë online që shpëlluj në Anekidi. A më do të gjitha herë me konë dy vetë, ndryshë zbanë. Edhe që kjo që e bënë lojnë ma unike edhe ma interesantë. Ta shpeshini që e më shefi ka qa vidën. E që atë ka qa vidë ma vonë kina me përdorë. Ma e në men këtë, se ti e ti e ki pjesën këto. Kë kalon? Që e kalon të dritarja, push dritarës. Kë ka si limë? Paten, nuk ka bashkë ka qa vidë, për pëjthoj na ka qa vidë, ma si së pëdim. Edhe mu më dakë ma shumë si limë. Okej, tash jena dita tjetër. Idrizi. Êshtë të shkru diqka në i poezi për femna. Romantiku. A da shte vjen taklazhyni. Taklazhyni. Okej, të shohëm qa po folis tash. Këtu jena, këtu me nebi, sa tjetër. Që, pe pyt karakteri kjedit, karakterin tem qële është ploni. Që këta alon nuk është që jënë bo shok të amën të mirë kështë. Vecë sa ja ka njës me në gjovë të vetë, njën i tjetëri. Karakteri jam e ko si plan me dollë prej burgut. Amon njerë për njerë nuk është ka dënë me morë edhe këto tjetërin. Po kështë që tash ko me bindë që me hi bashkë në qëtë plan edhe me ikë bashkë prej burgut. Hey, what? I'm sure you have good reasons to bust out of here. But I need to get out of here too. Qa, për i dhët, une jam i sigurët që ti ki arsyet mira të mloja për me dollë për i burgu, për adhon kam arsyet pëse duna me dollë për i burgu. Qa, për i thot që mënësh me përdor në dimën tem që me ik bashkë për i burgu. Qërë, tash ja përmeni qëto Harvey. Harvey është një njeri që e ka pagu që atë njeri në fillim, qaj që jena rrejnë fillim, për me mytë këto. Edhe tash del që dytë e njojnë qatë Harvey, dytë kanë probleme qatë Harvey. Harvey e ka mytë një person që është i afer me karakterin e kidit, edhe njëtën ku ko probleme karakterin tem. Do më dhëmë, dytë e ka njëtën kundrështor që është jashtë burgu. Edhe që ka është tyja pëse du të me dollë për i burgu me zgjellë problemin me ato. Që, shtash është të i tregu që Harvey e ka mytë dikon të afer në këtina. Që, dhe bidot, edhe nëse ti s'pranën mu bona bashk, unë prapë se prapë të me njëk ato. Që, tash qëtu pajtojnë që me kry këtë pun bashk, me dollë për i burgu bashk.
Mirë që e kumlu ma herët edhe më jam shpjegu të pak të më bazën e storjes. Qysh është? Po lehe se këndrit. Loja ka dollë sëtë, po e kumlu me Gentin ma herët, po më ka shku vedje, më ka prish. Shko ku i zonit, po nejse, tash jena në regull. Loading, tashti. Loading, tash përshirë një është nota, po. E, që tash o këtë pjesë shumë interesant nëse s'ga bëjt. Që kjo të me honë pjesa? Okej. Okay. Si jam i sigurt, mund të thonë mos me honë. Të shohëm. A, jo, që tash është pjesa ku kë e bën zemrën nguri edhe pranën që ju dy mu bë bashkë. Na dy mu bë bashkë. Ked, o ked, a je qut? Fol, fol, fol. A je O, qut, ked? tu qujem, tu qujem. A di qysh, apo i kum bashkë i burgu? Hajde, hajde, hajde po i kum, apo bujem shok. Po vesh a machet një famën jashtë. Hajde, hajde, dy, dy, dy qas, hajde. Nejse. Qa, nejse, është merën ti me aspegu që i thët qëtu. Qëtu i të regon që bohët qatë bohët, ploni është jemi, edhe qysh dhe që ja bojna vishëm vendosi me një fjoll. E ku i thët, okej, okay, sa problem, qëllë e ploni. Ta është karakteri jemi tha, kime morë vesh shumë shpejt qëllë e ploni. Që do me thonë, du të me bo një plan mi i këpi burgu nuk ka qasht let. Edhe që, ta është dul emri i lojës, ta është fillojna me kapitullin e dytë, qëtu që shkojnë. Okej, okay, tash jena këthy me kapitullin e dytë, ose ma mirë me thonë me pjesën ku veç jena shok, edhe kena me vazhdu me planin për me ikë prej burgot. Kështu që tash, përsheni, karakteri jam është të folë me qëtë Fredin, që na kena mi thonë për video, hey. Për video kena mi thonë Zëzoku, që jo me ditë për kam për folëm. Që tash, ashtë të... Kë Fredi është punëtori i burgut, përveç që është i burgosëm punon edhe dësene, kështu që kë komë na ndihmu me mujt me hyp nalt të ky veni me marr kët kaçavidën. Okej. Okay. Hajde kët. Çore ta sqegaj çka kena me bosh tash. Okej, tash kë na ka japur detyrë me punu jashtë edhe me fshi kët venin sipas trus. E po që e korruptaj, a japi do kore, edhe na ta shina të punu si... Që kur jem borg me punu o knaci, me doli ashtë me morë pak ajt poster e sajnë o knaci, për që ta shtu edhe këta kështë po dolin pak me punu. Kja, ta shion të e bo plonin që du të me hyp qatje nalt. Ket, ta shë koncentrovë. Njëra e të ishtu kina me fshi nëse zga bëj. Qërë, mëno me kop me fshi. Që e kop i fshi. Tu qysh e vizloj, krejt e vizloj tokën. Fshije, fshije, fshije. Shka të koncentro qatë polici, nga më. Qe? Preke, hajde i, thej. Okej, okay, tash kidi e thënë këto, që na murë pak ko. Bravo. A, që tash... A përshë, e ka thuj kidi këto, edhe i thot këtina... Rojtorit që u thuj... U thuj do me dhonë kjo fshisa dhe du të me shku me mor një tri. Hajde ko me mor tri këtë. Shka t'je push t'aj rojtori tjetër edhe t'aj ap një tri. Sku di... Hajde, hajde, ec, ec, ec. Shkova, shkova. Okej. Ta shërnë t'e kidi ma shumë. Okej, ta shket dhe isa qkanaj me mërë t'i hyp nalt, hyp qatë ndjoth nalt. Okej. Okay. Hyp qatë do. Qërnë kidi kom hyp nalt. Hajde, iiii. E, cët, cët, prek. O, jo, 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 një me kitja të shkar. Prit, vish pak, prit. Ta shon, unë do na me hyp, fuck night. Qa po hypi? Ti këthau atje. Hehehe, romantikin. Okay. Qysh ma ke kop dorën. Get through, do erdh. Kik, erdhaj. What are you doing? Nothing, just looking around. I got you a new broom, come here. Okej, okay, ja pru një fshisën e re. Pash kjeti dush më mnimu me i të koncentru këta pak. Vë? Unë duna me kalu ka jona tjetër, për njerë qëto duna me vipni me. Që të të me bojnë? Me i dekoncentru, vish prejt pak. Njerë, prejt e marrë to, që ku e mora këtë limën ose që a me thonë, ka qa vidën. Që është të? Gam, tash këtha për mas, dush me dekoncentru këtë punëtori, njonin pëj punëtori dhe të më ma. Jo, këta, jo punëtori, dhe shta me thonë njonin pëj gardiona. Sa vish ashtë që? Jo, këto, tjetërin dush. Okej, okay, që ku jeti? A, po, këto, qatë gardionin për mas dush, mama, të koncentru. Nice IQ. Okej. Okay. Baba, hello! Njekë njerë, prit.
Shka falisht tash, falisht tash. Bravo. Dhe isa i fol kidi, unë e kalen tjetër non. Mirash. Okej, që ket hypo në të nalt, mira. Mira, mira ket, e ke kry punën tone. Just make a conversation, veç bënja që po bën lafë që ato. Oh, nëse vëndë, duna me qelë tash, veç pak, bërë një bërë një hapa këla. Unë bëdo la e prekshra, se kom le dzu hold ish. Se ma shumë bëtë shuri ty se vetën. Okej. Tash të më bu? Tash mirë, e ke kry këtë vëtë. Hajde këtu të dera, që të është një dera. Hajde në dajë dera ku ke? Pëdi, hajde të dera më. Hajde. Mira, ti e thënë ato... Më e ndrydhën? Në regull. Që tash e ku mora cenin, edhe pe projt e ti. Plus nuk nga dalojnë ta. Në regull. Ka pe fshi më zdalojnë. Nisi a fshi këtë. A, duna me jep këti Fredit, këti Zëzoku duna me jep ato që e kina morë. Ka qa vidën, që e murë Zëzoku. Edhe po që zhë kry, bashkëpunim në nëstëp. Hajde. Uha, shkaj që kja sukses shumë këtë. Edhe kjo pjesë shkaj, që ta shko me shku të uvo prapë interesant. Që shka filimi interesant, prapë ko me uvo interesant. Që kja një pjesë që shdo të me ikë pëj burgu. Nëse najherë heni najherë, do me thonë burg pa nevoj. Jo pa nevoj, po përdu me thonë ku s'keni faj. Dani mu mësu që shme ikë, që kështë në vedin. Okej, tash Fredi, Zëzoku, për nga pronë një liber. Se kjo punëtor këto. Punëtori korruptum, pa ka shëm. Nga pronë një libërën, mrena libërës që në shako. Ash ka shavida. Në regull. Ked, ba u goti. Që tash kemë një mund në stop t'i dush me i dekoncentru punëtort. Okej. Une qeli birën për me dojlë për i burgo. Qyre, preke i, preke i. Preke i ma shpejt. Jepën po mjep, a u afruaj, ka zëmë kur afruaj dhe mënësh me fol me këta. Në regullat. Po, dësh me fol t'i s'ka lidhe, nisi a fol me to. A, vish pak, dhët me joystick. Qështë qëtë pjesë dësh me bokit me joystick? Bëj laf, bëj laf. O, më më ardhë, kuku. Mira së më ka dalu për pak. Që ku ardhë kjo rejtori. Okej, tash vjen tjetëri, këshëre kjetë, preke i atë. Jepën me më fo. Këshëre tjetër nonë, se pëj dionve vinë. A ardhë? Okej, ti kërëzëm kur ta frusë, se tash vjen një ertë e onë, para se mërë të ti. Okej. Në regull, më halo su nisë. Mira, 4 orë. O, shri qërë s'poni. Këshëre tjetër nonë, mësë të u këthuja tjetëri. Mira, qëto pe kry krejt. O, sa mirë se s'ponisët. Ma ertë kur kina lu me gendin, unë njësë ka ekstrem shpejt. Që unë e kryva temën. Okej, e kryva temën unë, mira. O, du të me bosh që të punë, është më zëshme. Që kjetë qëto? Okej, mojen laf, gjithë qysh. Okej, mojen laf. A me pregja qysh? Po, qëta është taj apopsionin? Bëni laf, bënja një pytje, pregje. O, mësë gotë mja këtë i përgjigjet. Okej, e lash punën, mira. E pot që e pot a ka fundi, si të krysh ato? Po më thot që ka me flejt, e cë maratje. Mira, ja po me info për tjetërin. Si? Që kiti tash më tregon për këtë rojtorin tjetër, se në stop her vjen njën njëher tjetërin. Fund e kanë. Ajde, jep. Shëm që kjo për t'lelke. Tash këtë njëtin sen ki me bo dhe ti, unë tregaj. Mira, e kryva. Okej. Mos harro lësho joystickun që tash se t'vyn. Oh shit. Në regull, tash t'jep jo një info. Vish duna me t'jep këtë pajisjen, ngam. Këshyre për rejtor, këshyre për rejtor. Vish pak. Okej, të shumë dhe i sa t'bohet kidi goti. Une po këshyri, duna me këshyra po vjena i rejtor, se duna me jep këtë pajisjen, këtë kachaviden. Okej, o... Sko lidhe këtë, se mune shodhe kështë nështa. Okej. Bënja naj pytje. Jo, s'kina kur gjë më s'i papytje, le që preke, se s'ko nevoj njerë. I tha kidi që pi vjen shumë ftaft, a muj me... Po, a muj me mase. Okej, tash kjetë njëtën, mere që t'pajisjen, shpejt. Afrojsh atje, që qatë receive tool ku pëllat. Mere. Muj e ma usin drydhën, bravo, ja pa kidit. Tash t'i kime bëhat pjesë, nuk t'kazoj t'i e bërn. Shka e shpejt, e shpejt. Gam, mojë ndrydhën, që shqit pjesë nuk di mirë me... Unë mu së më ka bo me tashtirë.
Mojën drillën. Bravo, që ki bje qeli. Unis kjoj përgosin i përskoj lidhje. Qëra për të bëm, prek e i edhe sili analogët. Prek e kështu shigjetat me ren. Qashtu? Duhet me bo për musën bajke se di pse. Munu... A të bëni, bravo, nga, bën edhe njo edhe taj nale. Që më pja bëj një pytje këtina. Bravo, që më bëj pytje. Nale, nale, kryo dhe që ato dhe nale. Nale, bravo. Reato, reato shka aftë të dira. Okej, tash fol me ton njerë. Jo, s'ki nevoj me fol, vish të thot me flejta në i sen. Okej, që në tjapi. Ruj se orë tjetëri, mësë janë një spunës, mësë janë një, që ku orë tjetëri. Okej, rëve që ashtë. Mirë që për të bajka me ta stirë, mësë në ka bo më artë. Nuk përdo kam mërë shigjeta, me o asë të dhe përdo fke. A, okej, unë e mërë shigjeta kom bo. Okej, që unë e mojnë pytje, po mësë janë njësti, mësë janë njësti. Se kom u këtuja apet për maskë. Okej, mira. Si t'ka lan njësja? Shka njësja punës? Që kidi janë njës punës, po kom morë kjo tjetëri kjo gja shpejt. Okej, aja është të shku, kjo të orë. O, njësja, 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 njësja se s'ki ku. Bravo, që që shpe stil kidi. Halo së njës, mira, kiko. Moje ndrydhën. Bravo, e kryve dhe tja, bravo. Jo, jo, kime rrej shëm, stash, prek e jenë në stop. Muno me që dhe i ka në gjys. Dhe i sa kidi të që në gjys, të ne mojnë pytje, stash, këtë rektorin. Hajde, hajde, në gjys, gjys, gjys. Vesh më stëhu, për më stëse. Pytje, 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 pytje. Okej. Kur t'jam, kur t'ja bëj pytje në t'jerë nol. E? What did you say? Nale, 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 nale se e krymë taj shpejt. Okej, tash ki dje kove që edhe njëherë me bo. Rrujë. Bakën të gjithë në e këmë krymë. E dje, dje, këmë po në funde pote. A mos që jo ka në avjen tjetëri me jarë, mësë janë njës punës. Që kjo bashkëpunimi nivellit nëllët. Okej, mësë i falë kërgjë. Në regullë. Unë s'jam ka du me të bo pytje. Kështu... E... Okej, mirë është. Që ta shësit këthejet për ma, si t'kallën ty, nisja punës. Nisja punës, nisja, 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 kryje. O, hajtë se o ka vjen këtë jetëri për nisja ti, se i bëjëm pytje. Hajtë, hajtë, preke spam ato, sa të mësh. Theje, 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 theje. E, isho last ninj tash. Kuku, sa nga ta. Mira, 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 o kry. Në regull, e kryjtë të më dhe shto. Mira, tash e kryva edhe onë edhe kidi, dy të patëm njëjtëm punë, po, më rëndësi e kryjtëm. Në regull, e hapëm edhe burgun, tash vishë dhe dhëtë me prit deri sa të nolën dritat. Dhe më kur bëhet ora si me thonë 3 notës, ose ku dihon kur e ka në rorin, nolën dritat, edhe është ma letë me ikë për këtë dhe. A je gati këtë me ikë? Gati. Shkojna. Hajde. Kërë bëtë ashti? Me dollë pe i sholës atje. E të pe i sholës dollëm. Okej. Pak që angrë ma shumë kësa meqë të. Që kja metoda, për juve që jeni më bërg pa merit, mëni me ikë që shto lirisht. Po ma kujtën edhe atë filmin, një pëj filmë definitivisht matë mirë që e këm po. E qysh për i dhe sholëja, kitë hapsin atë e qajtë. Po ju se nuk e pjesa ku shkon uj i sholës, po mro pa sholës. Aj filmi qështire, se e ko pak e më në cëshmë, Shawshank Redemption nëse s'ga bëjë. Pash, definitivisht një për filma matë mirë. Hate këto këtë. Na bëjnë me morë që t'fajrë gypin. Moje më usinë, drëdhe. Bravo. Okej, mirë. Hate mas me jetë. Me këto këna me nëllë këtë... Fuzën. Fuzën, ose fonin... Ate ty. Këtë farë filterin e ojrit asha është kjo. Okej, hente, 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 shpejt, hente, shpejt. Rruj se për t'i prej komët, ma shpejt hente. Ta është nga më shkojnë ale rrymën që atje, shkojnë të mojt e kime nëllë rrymën. Jo këto, jo. Ma vonë kjo dirë me hopë. Kur t'vi e dhone këtë do kjo. Nale me që. Shkojnë ropa e kime nëllë rrymën, dikon. Qëtu a? Kale që anë e dika është, që e këtë që atyre pa.
Regull. Të unolë është, mira. Edhe që po hina. Të marrë me mbukë ta dytë këtë. Mira ka botë, co keq. Oke, tash këto derën e qelën bashkë. Regull. Opa! Pala e sa shku një favene që është të këtë dyrë, këtë cene. Sa po va, vesh ajde i në mbërë. We gonna need something to get down there. Yeah, we do. Okej, po thot që na duhet diçka për me shku poshtë. E, qa na duhet neve për me shku poshtë. Ta shë e merë një vesh. Që kja pjesa mo, dele qëto e kumlua dhe masanaj nuk ka që e di. What are you thinking? I'm thinking sheets. E, që më shkaj menja, kanë me marë shqitë, ose me thonë shqip qashofa. Edhe, edini kjo metoda mirilë qashofa të bëhet si loj litori. E masanej më në mëllëshu pusht. Po ta shka kanë me bë është, kanë mu këthy mropa dhe më thonë, kanë me hi prapë më bërgë. Edhe kanë me hi me punu të shke zona ku i lojnë qashofat. E qëllimi këtymi me i vjetë dhe qashofa që herën tjetër, kur dolin për mes qasoj hymjes që e kanë qelë, me mujt me pos shumë qashofa që me i përdojrë si litorë. Okej, që kja pjesë këtë nuk ka që e di mirë, veç edhe qëtu pak e kumblu edhe mo nuk e di. Këtu që që përshini, këtu po kalojnë këta njerëzit që kanë mlelë qashofa. Në regull. Përshini, këtu e veni me këto maqinat e mloja që lojnë qashofat. Hajde këtë të regaj që shkina me bu. Hajde. Okej. Gain access to back room. Kina me... Qa tja digon du të me shku të naj dhoma nej. Hajde këne ti pysum këta njerëzit që apëthojnë. So, how's the laundry business? What business? I ain't doing any business. Where's your sense of humor? Jom ka e pës... Qysh përshkom biznis i... Lomjes këto? Kjo tha qfar biznis i si jom të bë biznis une. Hajde këtë me mu, hajde me mu, hajde ko, hajde ko. Hajde me mu. Qo ka elshon ki i di maqinën, hajde këto me mu. Qe? Erdha. Okej, qëre këtë sto? Këtë të qyrëm. Neve na duhet një qasësh në që i shtynë dhe më thonë ato qashofat. Edhe për me marë një kësësh në me shtynë, një laj kulite, që na duhet neve është me... Ike, këtë, s'ki nevoj me konë këtë. Êshtë duhet me bindë që t'njerin me najap njo, se s'jena të registru më listë. Mas i mungojna në listë, a nuk e këtu, apo thot nuk e kja mërin list, e të smër e shka flej që atje. Oke, këtë, ta është të regoj që a këna me bu. A mërë mërëna? Ti këmë i mërëna këtë. Alright, don't get out now. Më zdil, amo para se me të qu atje du të me bo dishka, du na me të qu dishka për mu. Su më bëjt sa trull? Jo, rrë që ato, rrë. Prete është pak, se do na me ti mush dhe qarëshofa që më smuda luti. Garnet që ishkom fort në buf shamu ta, unë me mujt me livrit atin më bukja si... Qështë për livresone? Po. Po. Dhe që kisa livrit më usë në kohën. Keta, për sheshit, jom ka ti gjuj dhe qarëshofa shtësh. E shtash kur ti gjuj dhe tjerë, mund është me mlu vetën me ta. Edhe vish e prejk hajdë, mluhësh. Vish du të ma shumë. Vish edhe që të pjesë e di hit sense di. Okej, preke i. Preke i, po. Njerë, qashtu, rej mlut. Peshini që kidi u mlu krejt. Kështu që tash e qesëm kidi një ashtë. Edhe taj që andull, kjetë nuk mëjmë të kallë, nuk di me të kallë dhull. Qa që ku mlu. Okej. Ti nëse të bëjt du të më maqet qatë derën që atja, pës njëm i sigur që është dhëtë. Okej. Në regull. Me të shurin, mirë dita, zotni. Okay, see what we have here. All right, looks good. Okay, tha krejt mirë, në regull, nuk o kur farë problemi, se ka dalu kidin. Ta shte qojnë këta vetë. Okay, time to get rid of that guard now. Okay, ta shpo thët, unë e kam për... Më zga bëjë këtë me jek hajdin. Ta shpër detyre kam me jek qëtë... qëtë punëtorin tjetër. Get the hell back to work. Okay, po më thët që ka këtha unë punë. The machine is broken. Ah, okay, e di edhe këtu që atët me bo. I kanë dy mundësi, ose mëj me i shti 7-2 murre, 7-2 punëtor,
Edhe taj, kur djenë të urej, vjen aj gardioni edhe i ndalon këta, e ma liron atë venin atje. Ose e di tjetërën që më pëlqen mu shumë. Edhe që. Qëre këtë ako me bo? Dili ashtë. Dili ashtë, mira, mira. Ullu, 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 se po të shenaj kush, ullu mëre. Ullu më si mrena. Në regull. Qërë në qabonet, që gjo një maqin e lomjes. Ka ullu shganit. Me eja, me cëa që është të dishka. Ngam, që që kime bëti këtë? Me vjedh ma shumë që sështë ne. Okej, ta shelëshova maqinën, po e kumë shti një shport mrena, dhe për që ta shtyje u shkatru maqina. Edhe ku kumë qunë shtu? Edhe që ku erë gardioni me, po këtë, vishë rrë që ato, hajde kime maqel një derë, që shi derën që tu kime maqel? Vishë rruje po që gardioni? Qërë ku jam unë, e? Këtë, jo, o këtë, qërë ku jam unë, e? Ku? Për bolë të je, vishë pak. Qërë që ati, të qaj e dera, vishë rruje me shë qaj gardian? Preke je, qashtu, këtë për anej. Kur të këthejt gardioni mropa, ti vjen maqel që derën. Edhe ma shpejt. Kur të këthejt mropa, shkaj... Në katalë, nisë, qel ma që derën qëtë. Bravo. Eh, prej, qëta shdi se anë më të gazu. Në regull, henu këtë. O, ta shvjen gardioni, ik, më shefu. Okej, që atje kina me bot dishka. Qa konë që të dhëmë di shka për neve të dhe? Okej, ti kemë më hypë nalt, apo? Po. Regull. Pej shtu zdi sten këtë në tregu. Kërësi shkojnë adhe ma ka delë që sa shina konë të shku. O, ti mi jep ato? A me ma shpejt. Ki di mi jep qarëshofat, unë i kopi, pëse s'po bënë? A fra mi ma mirë? Moje. E ku moje, të ndrydo në kam. Ti si e ka e bënë mirë? A fra... Jo, në po mirë, ti dushë në po. Jo, burë që ndrydën e ka maksimum. Ma i lune su me më bësem. Preke që, afrova dhe njerë. A, funksionaj, mira. Nikle që i vogël, ke? Ta shdo të me qitë ma shumë që arshofa jashtë. Hade ma shpejt gjetë dhe, se përna vjena i punturë. Përbën ma shpejt. Mira. Pro tjerë. Nja tre garandot, se besoj ma shumë. Okej. Okej, e krytëm! Sukseshëm! Tash nuk e di këtë, ka zova që se di. Nuk di ma shëm. Në është ta ma mirë që e kom dit pak fillimin që mos me bloku ma shumë e po ju si film këtë video. Film të komendum për me e dhe kidit. Okej, që tash jën këthy këtë, e kam bo si litor, mirë. Kështë të para të kam bo? Tash këna mëllë shua, a? Po. Grane qela vanë të flajnë. Prime a? Pësh, më ndoj, a? Edhe mu. Më dhe grane qela vanë të partë, mirë, hajtë, mirë. Rujo, isha las në alëshanë me bëzhur, ma. Tu, që këtë djera qëtë qa? Nuk e di. Apo bëmë më qelë? Uj! Gardiona, rujo, ajde kënej, që kënej vëdogo që këna me. Uj! Uke, që push kodi ishka, më në me qelë. Prek edhe t'i eja, nej. Moje në mausin. Opa! O, që t'a kumpo që t'pjes e kumpo në trailer. Po? Jo që t'pjes, po vish që ke skena ku e qojnë që to. Aha, okej. Këna me shtina i sen posht, ose këna me shku vet. Po thot na duhet një dritë, që është shumë terë. Sa, e të smarë shfar dritë. Hobi! Më s'ka pos në isen, që më s'poko në isen me morë që atë, po garan karakteri jëtë nuk njësët, se këti ihen tuta. Okej. Qërë më s'pëgjen e i drita, që atë jënë? Fine flashlight. Po, edhe detyre pas. U qërë veni furt, në që gjitha. Qa ko që të s'pëdi, po më qatë ishka me i. Oh, hina në kanalizim. Bashë si kur taj filmi, Shawshank Redemption, në zërë. Space. Nuk pëdi qa me bëhe qënë. Po. A, bravo. A, e rrë kidi, mira. Hajde këto, hajde. Aim. A, hajde këtë, s'to pas ka dishka, s'pedi qa, bë me drit. Kështu këm gjithë dishka me s'il këtë. Fizika të që frit. Okej, tu e s'il jam. A, bë me drit këtë se s'po do këtë kërë gjithë të anë.
Окей, okay, сила, посиди, що вам силиш. Е, блохова уінгед. О, чуй кукла камеї, гайде хто, гайде хто, ед. Позі, чуй ме дальше цюжи камоне. Ед, здрайт в ракет, чабо блохош. Чабан. Чи гне я орда, по? Чи ти мра, не ще? Ані, ед, гне, ти дранон. Ед, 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 ед. Чакуй, е, гайде, ед, здрайт. Дуже мала чекти, чи дир. Нашта. Nej, se jsem kvůli to je ní, než tak ta kam fol pro se tpun. Če, če, če poví, če se jde, ne. Víš, reč, to musím se odsi hodce, po mi mermet. Če je jirda, jirda, če se taš taš jeli dyr. Čuku je ty. Bam drit ka one, čaš to. Če se taš taš jeli dyr, čuku ak já. Po po ma mermenja se ty. Če poruj. No, kja mi sigur. Looks like that one stopped the water flow. Ano, pod bame kci ona, ša? Ja. Ani reč a to, me se pštjel šom. Se taj pe e ban të vështir për ta që e këshyrin vidjet. Okej, okay, ama këtu, ama dritën, që ku kem ama pru dritën. Mira, do më thonë, sjena të bodi shka kapim, që shtë është e para po me ljoja. Regull e mora në dritën, se kidi mi marke met me to. Qa po këtu, e? E jam të shku mira keq të. Mir, mir, mir. Po, vëlla, mir këva. Sin dhe fërë, që? Garant ka më ndalë nej minë, qëtash. Nej, zombi, gjaj, që? Oh! Gabi me frega. Qa është tris? A që mina? Valojn! Për meni minat, minat e dera. Okej, okay. A që? Hajde kid! Hajde. Se s'tu rike vet pa mu. O, oh, u bloku. Duna me gjithë diçka. Me guri. Nice. E fejva, e s'knej. Hajda, po da me të përqafu unë një. Gjuk, gjuk. Po po më regli që lojem e që pak, ka erdhe ti. A ishtu? Na is der, hajde. Roke? Hajde, e që pak, një... Për njerë duhet, pës. Për me... E gotu, një, dy, tre. Jeee, mire po te. Vesh pak e që po manë zanë dritën, rrimas me e. Hajde shtu. Pithat karakteri jo temit, nuk jej, nuk tu të shprej me, apo jo? Mrapa, mrapa. Okej, pret. Kua që shpo dogo është si zombi, hajde këto, që kua? Regull. Ti ka përna e lidh, as këto a kjetë sens po ko. Hajde qëni? Një ka rika, a thë mundu me përna e sen. Që jo ka nëse qëtu që s'po shumë tërë? Nuk e di, ti... A, që hajde shkënej, që shto po dogo di shkës di. Apo këthejmë për masa. Fred vish pak. Tune, tune, oje, gjitha rrugën. Qa po vishë? Pa nej na orë ndokët. Ja. Jela po. A, jo, që, që. Oke, e gjithë i kidi, zdi që shu pështjallën. Oke, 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 koroj të orë naltë. E nolja dritën. Loja kotë bëj dikon 1970, nëse se ke ditë këtë. Nuk, nuk bëm kohën tonë, po, 1970 në dikon. Ki. Moj, e? Okej. Okay. Të shumë ku përshkojna. Prit një regullisht video t'gota me këtë loj, edhe ju kësha lutë, si do mos ju që jeni të i këshyrë halo, mos gaboni me lom videon. Mos gaboni me lom videon pa e bo like, që me ditën që ju pëlqen loja. Për deri sa keni këshyrë dhe ishtu, po besaj veqashtu ju përshyrë. Tash lidhëm të dy, pëm duhet. Qush lidhëm? A, edhe këto akum po në trailer, mire ki. Një s'ken shkurt. Kid! Këtë janë i farë dashni e përqoj me njën i tjadrin. Ajde. I tha kur jom kom... O, oh, du t'me prik në qender, i. Ja hu qa? O, e dhone. O, e gabova. A bona, po. Ma... Këtu kur pe bëm përdo këtë që se ke bo. Ma... Ku ku sa gabimin. Okej. Okay. Po e fështira. A, për pak. Pret këtë. Ma. O, po shkaj ka t'u bo ma e vogël ajo këtë. Vish ma zarë shkan t'u bo. Kuku. A, gani, drejtë u ti. Mira. Ma, bre burë. Kur s'po me dyren mi bo. E bona. Ma. U knoj sa t'u ka bu. Dy her mirë. Tri her mirë. Kuku ti ka shumë. Et, et, et. Mira?
Ta și amora de oră, încă-i țac pe băi. Oh, oh! Cădări, cădări, cădări. Ta cu mora ună, ia pe, ia pe, ia pe pac. Ați, ați, ați. Hai de la nea dui, băni. Pret, pret, pret. Ia, ia cu mupă, pret. Mă, vezi pac, mă se bă, sac, mă se bă. Unde un an eu, Mira? Hai de-a pe. Mă. Cădări, mă se bă, sac, mă se bă. Dui arga pe mecum, bă, vezi pac. Cu tri arga pe mecum. Sigur și eu îmi stai știi tăi în acum. Și pe drill în caracter, atunci și eu. Mira? O zic ca cale în gardiona. Am rate, am rate, am goti. Ia hu șo, prit? Ba ne stai știi adu iar mir. E ce apă e cum na... Ați că, dați ne adu iar mir. E va primi mă sunt goti, și ia hu ce jet. Ai, hupa, vezi fac, unde donat aș ne-o mir. Mira? O de mără burșo mira tu hipă pe băiat? Mira? Ia hu cea? Prea ce mă sunt gut? Mira? Haide să iau pe, mea! Stai. O, cadar, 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 cadar. Cadar se pe bine în fond. Mira? Haide, stai și ești mă sunt nali. O. Hai mă sunt nali, lucruri de-a ce-au vândut. Haide. Nionii mei rau bine tot, chiar știi că e aici. Mrivan. Yes! Hai, frate. Coja amunem șmecheapă. Ce? Ok. Ciuși pe șo, doi n-am medal pe burgu. Păc tu vezi și e n-am bord burgu, n-o văd. Afraid of heights? Something like that. Are you fucking serious? Shit! Ai, e serios pe tot. Ta și eu ca doile blăcu me că e înalt. There's only one place you can get that, the workshop. Ei, tash kena mu kthyn ashta krejt pe filimi kid. A pet n'borg. A pet do t'mu kthyn n'borg. E taj me mri këto për me... Me qel. Shkoku që se kena një pajisje. Për t'tash me kapitull andreshen. Far... Nejse, nejse, nejse. A po thu ket me vazhdu, a po thu me... Vazhdo, vazhdo. Okej, hajde vazhdojna, let bot gat sot ko qef. Okej, që kjo është pajisja që na duhet, dona që i thojna. Okej. Regull. Ta është du të me gjithë një metod qysh me i vjellë këto donat. Më shtin gjep. Po po me ishtin gjep, po qysh me ishtin? Pa u dalu se do t'me kalu pëtë rojat masanej. Mja fut s'kjam. Okej, ketë, ade... Qa shkjo? Smuggle wrench to yourself, s'ko kuptaj. Man, this thing spins fast. Okej, që do na me mreke, qëre? Nëj... Kej, të fol ishtin, o ne? Okej, nisi a fal me njështë. Dhe isa dhe gjejna metodën. Huuu! Qa tha? Ja bu në kjo rrës kë mundës me ta prej gjishtin. Këtha i të rëllë dhe hezë, vish ma ka prej. Baba di shka... A, jo mira, me dofta që... Huuu! Që hinja këpa i rishtu? Qërne, qërne, që shfar pa isja këpa kjo. Nejse, nejse, ati se qëm ka du me punu në fabrik. Smuggle wrench to yourself, po qysh me mord. A, që ku oket, hajde këto, hajde këto, qëto do të me të koncentru, hajde të une. Ku jeshtë? Në shta do të me rea, ku me dit. Që merja ti që ato mas shpine, merja mas shpine që ato. Kapja, kapja, kapja. Pre të një apaj një pytje. Quick question for you. Largo, largo, e, cë, cë, po pre. E ki ide e vidi? E vet a shpar dite është, në dhe. Fuck if I know, man. O, duj, duj, me zgabë me kalu, me zgabë me kalu. Kalu, a sa nësë bu? Si a një ti rejtari ta? Jo, mërë qa që kishë nësë në ravin. Pa të marrë dhe një që kishë. A, jo, bevesh punën, tak, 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 që e ngulla një baski. Qfar, leoje, ej. Në regull, kështë për punaj t'i qka. Da, shë trulla për këtë njerin. Qito, a? Po. A, bë, shë që është për mnemi, fol, mire. Me ka lupën ti kjo. Jo, nuk ka, 1970, në s'ka posa, sëllë. Po, a, përsa që?
Veç nëse kanë, mirë ki, mirë ki, pret. Ne kemi çfarë hekrin. Pret, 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 se duhet me naj puntor, duhet me ngutsa nga eksterni, e taj shkon ai rojtori atë. Po. Pret. Ja futa. Veç pak, sa ka lyp qetësisht këtë tipi. Okej, pi tham për çka, kokë ka qenë stresuar këto. If I don't do this right, they throw me back in the laundry room. So, laundry room, this room, they both suck. Ja, çfarë thon direktori? Në rregull, kë nuk ka zgjidhje, do t'i gati atë me. Kë na shtao? Me shtokun fol më herët kë je. Hey, I heard that. What's your mouth in, mate? Yeah, yeah, whatever. Just give me what I need. Jo, këtë kur just po bëj kaja. Jo. What do you need? Let me help you. Let me help. O, që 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 këtë, jëmë ka bëjt i shka një farë problemi. Rigotit e se kemi. Okej. Ty sa për dhët, jemi. Ty dhët e urej qatë. Duhet me gjithë di ka me x, për di. Vish me provu me kop me rrë. Oh, hello! Qa? U, vish të nane, unë shko e marrë. Po. Bravo. E për të opërin from the other side, ha qëllë ti? Qa qa unë e qëllë. Nice! Kur, menja së në kishku t'i be. This could be useful. Hajde. Hajde, ti dëshme qëllë. Qa tha? Okej, mira. E tha ju a? Shtene, shtene, shtene. Kje, du në ti profit, apo po? Qa dush t'vi e dhëm? Ta shkëm? Në kalli, knina ka security. Dhe koncentru në ikon anajsen. Mbaja, jo great time. Ej, po ta shkë kena problem se kolë tjera roja. Ja, se besoj. Valoj, e besoj edhe mirë. Dil ti para mi, rëshka ti para mi. Në regull, hajtë se arrejon për gjithë rast në njënë. Ma. Tu jenë, jo, jo, knej, se kena me shu në qelin tonë. Nga, nga. Kallë ati shtash i pori, se për kore i tore. O, që, këthau, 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 këthau. Ate këtu në ashtë akona i qasë të tjetër. O, që kjetë e gjitha, hen ti mrena, kallë ati, kallë ati. Taj taj api shtu, nga shkër shpejt. E, sa interesant, më knosh i loja. Loj ma të mirë, se më nërmen kur këm lu. Hajde, fute. Ate këtu, ajte shpejt, ajte, që avu këqyru. Okej, hajtash, që adho më vi. Kadal, kadal, mësë gëtë se ko dhe tjerë, dhja në ajrojtori i fundit anë e sënë. Mirë dita, zëtë ni, hajtë të pojim rana, tëng tëng. Ja, ja, kur gjësë këmë, vëllë një pashtë e cipësa. E pashtë e cipësa. Ajde. Et, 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 et. Hej. A, qëta shë gjëtë me shëllut? A, okej, ta që e lirë. E pas kanë regullu këtë derën, ma herë të së funksionaj ke mirë shkë derë. Okej. Oh. Ruj, ruj, ruj. Kada një shkaj pori, se s'kam kërgjë. A, ti e kja? Jo, po. U në kam, po. A, që jam kaj atëm që po problem. Unë përshkem ju kazu ku o problemi, ti atë shkajhen mrena. Jo, gës kem. Fighting ojnë, dealing drugs. Ok. Pju tham që dikush o ka shet drug pusht. Let's go. Po bën, okej. Nice kid. Ku e kia? Qa po vi, qa po vi. O, ruj, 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 kata, kata, këta për mas. Ma, knoqe! Ma, më fun. A, mira. Hina? Bra. Që më dollo, që më dollo? O, na vreti shefi purdu. Kuku. Qa në vë? Dësh më pështet për muri, këta për mas. Që, tash hin e kontrollojnë krejt, që sa jam procedura normalit burgut, në për dokumentar akum po. Që unë mëjmet një mu, kjet, kjet, prekej, prekej, ama këtu, kjet, ama këtu, yes! Ku, sa mire kanë menu! E që dëna me bo me to, se? Me shtinë nga uq. Jo, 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 dikon tjetër, në shole. Mashurit, mashurit. Jo, jo, po, e që jesë manej krejt, kjet, ha, shumë ca s'kanë me dalu. Nice, perfect. I kanë qëtu kontrola në për burg edhe hindë, gjdo sen e kontrolojnë e qelin gjdo sen, dhe i sa të gjejnë e i thënë. Kumë qërë shumë këse dokumentora, më përqenë të i për...
Manhunt írët për shembull një dokumentar nëse zgaboj që është National Geographic u konë, si jam i sigurt, po më dohet. Okej, okay, kid, sukses shumë! Shtumë në qëtërë. Ku, si me lujtë, si me konë vetë, po më dohet atë. Okej, okay, kid. Hey, you good? Që pas ka vizit, pas na vizitu ne. Oooo, oh, qërja oh, fem në dojtë, co pre! A një gjej që dy këtë zëllë për burgët. Po këto e kam, këto e kam veç sa jam bërgë. Se kjo janë më në vizitu, tjera të povin. E, tash edhe kjo pas kam në ndimu diqka. Okay. Are you sure? Nashta kjo të në ndima në ekstern për shumë për jashtë, mundet me na pru në i kerë ose në ekstern, ku dion. Nashta vjen me na morë me kerë kur dollëm, ku dionë. Nashta pola. I don't know yet, but I'll find out. Okay. Në regull. So, how's Alex? Well, it's been 6 months. He misses his father. Kuj pas ka dhe djollë, karakteri jam, që kësh pesheni, ka dhe djollë. Ka dhe pëthat, kjo nona vet për i tregan, fa gruja vet për i tregan që jetu i mungu shumë e një fjoll për i thët. Ka po që 6 muj, a më më fa këj komenajnë të burgë edhe 7 vjetë e gjysë, që është të gëtë dënimin. Pas ka morë edhe një banes të rekjë qika për këto edhe djollën e vetë, për vetën edhe djollën e vetë t'i gënë. Kjetë, kërkush të kërë me të vizitu ty. Që, për i dhëtë, kërkush të kërë sot mo. Okej, okay, për të vetë, apo do me bo një telefonat, apo do me shku me... ...mu këthy në qeli. Okej, okay. Garant menon në vetë, ose gruna që ako kjo. Gru, gru, garant, e pas ka grun shtatë zonë kjo. Arsye pëse s'ka shku gruja vetë me vizitu është se kjo ka shtatë zonë? Listen to yourself, Vincent. This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you? No. Çka ky pe tregon që kam dalë shumë shpejt, edhe pse ky dënimin sa gabos ke dioti? Kur zdi valla, pse më mend? A gabos 16 vjeta, çuçuon. Na shtamu ka përzi. Ama edhe ky ka dënimin e nalt, karakteri i hitit që përsheni tash e ka dënimin e nalt, po prapë se prap gruz vet pe i thotë që shumë shpejt kam dalë. E ke gruaja vet pe i thotë ti s'je kson njerë që fol kështu kur e din që kemë najt gat. Domethënë si asë njerë që ik pe i burgu e kështu. Nëjse. Okej, okay, kid, bënu i furtë se du të me ikë për i burgu. Okej, okay, ta shush përshini në ka këthy skena me iherë ato ku jena met ma heret para se me full në telefon edhe ato ku kam. Kështë që ta shpovazhdojna me iherë, njerë e patu në plan me mbyllë këtë video, po përvazhdojna masi që veç po është prej qiturit. Edhe s'po na bjen dhe më thonë me bo prap skenën prej filimi. Ketë, bënë të ashti pjesën tone. Okay. Mere. Ajde. Aje punëtor ajo? Punëtor, punëtor. Prekë e i. Qa ashtu? Mira dhe tjetërën. Okej. Okay. Në regull, ta shysh për shokina me dollë për i burgu, për herë të por. Okej. Okay. Qa ku jena? Apo dalë, apo dalë, yeah. Ketë i bori. A gjithë. Dutë me nëzis për presit. Okej, okay, dole aparate. Po s'ko ka më me dole për i burgu, më burgu jena lo. Oh. Nuk ka rani na me dole për i burgu, eq. Okej, okay, aventura vazhdan. Okej. Okay. Ets kid, rruj se ka ka më post me i them. Qa është kjo që ke morë? Ets, ets, dush me dole jash, garant. Më morë me shto jash në të da. Po, po, që më do kështë përpunojnë anë i sen, garant. Po. O, jo, për me hyp nalë, që atje se dhe nalë këna hyp, sigur të e verda, po më mërmenja. Qa po thutje? Ma shta? He, pu, Allah, he. He, dita. Qa pe qeli on, lema, lema. Ha, e qeli kidi. Në regull. Hëp, ked. Qe? Ofër jena, ofër me doll. Okej. Okay. Mirë që nuk u dof prap me lu prej fillimit, kejt atë skenën me mri dhe i ta e pjesa nalt. Ashtu? Okej. Okay. Mirash? Ja, oh. Cëtë kitë. Oh, shit! Vesh pak.
Rëqet tash se do të me i këshyr rojet. Që ndalët dy roja janë që ato që për e kanë krajen mi kry. Ollë, ollë, ollë ato. Ku përshkan këtë? Ashtë edhe koha kesh në ashtë apë vreni që po betan. Në botash. Dela nejti? Jo, s'ko me dola nejti. Pret. Kada, kada, du na me morë në ashtë me dekoncentru në ajsen. Në të vanë, më s'po gjej ishtë të në ajsen. Jo, jo, jo. Del, del, veç dela nejti, veç del ka tjetra ona, përshë ku e që ajo? Po besa ishtë në dalojnë. Apo? Jes, në panë mu. Po besa jasë. Ullu, ullu. Mira. Okej, që po vjetën. Du të me thuj derën. A më kanë me në një ata. Okej, mirë që tha mës me thuj se ishin orë. A, kur të vetën, në momentin kur të vetën, na kena me thuj këto që mës me në dalu. Që të thënë e këmë po dhe të një dokumentar. A i goti? Ti. Si të shëve ti me ndush me bo? Bëne! Mira. Du të me rogë edhe dhe herë tjera. A dhe vetëm mo? Hehe. Preke! O, së tash po të shëndi kësh pak. Ja, u që ka fullin këta. Po lunë letra. Preke! O, me vonest, mira. Okej. Edhe këtë për hajt, për hajt, për hajt, jena jash për më bëgët? Jo, s'jena jash, jena do në barë, jena jash burgu, po të vorri burgut. Po do me shku në qatë kullë. Që kulla tha du t'me shkua? Po. Okej, rego. Ruj i këtë, stash është shumë zarë. Eth ti për pora? Ajde. Take down, take down më të fka. Po take down, po du t'me planifiku se është të dajnë altë. Njitja, njitja, njitja. A, tak. Mira. Këtë dhe. Lejtë ishke. Kada, që është me hip, unë pëtona me hip në altë për më më në menja. Jo. Nuk ba, nuk ba nalt. Ruj, ruj be ishtina nalt edhe këshir më sëpër nalt kësht tjetër. Mira, o ka dal këtë. Qa është këtë drita, mësë kësë është në që... Me dal të... Ruj be ishtë drite. Jo, vish drite thjeshtë këtë kamerë. Qute këtë veni ku i në konë me herët. Mira. Duna me shku me re ato tjetërin. Pra për ma kop dorën, ha? Okej. A që ku është ajë rektori, hajde. E, granet. Fal. Shumë marrë mu. Duna me ngreja? Po. Hajde, hajde, et. Ama dorën apet. A, peti ku kina me ikë, vish ma shfejtë se të këthejet ajë roja, shknej, shknej. Që të jep të shkollët. Jo, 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 jo. Po, po të shkollët, që anej është roja, s'kem që për me mrit ajë kulla du të shknej këtë. Që ku o këto një gjëmë? Okej, du të me ty. A erdhe? Oh, në ashtë ta kjo ka me konë video me e gotë që e ku mbo nëjherë, po definitivisht pja vlinë. Video me e gotë në zgabej është 1:17 që e ka më ne. Look at this. Që ketë, që ku bëjë në? A s'po ki që apëm vish me s'il globin, ha? Ecë këtë, ajde. Okej. Që një mështë të qaj, jo? Shit. Koruje, koruje, ruje. Shkoj posht, roja. Shkoj posht me lift. Hyp nalt. U shu një alarm, mës të ka ndalu që ina ik pej burgo. Posht, posht, ja. Shkoll, vet. Jo, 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 shkoll, ve, ku pëta ti me lift. Tu ik pej burgo, jes, jen shpitone. Ruje. Ech. Prit. A dhe ma posht, ashtu të ashtu të di. Hajte atë poshtë. Hajte që të njerë të këshyrum të shkët derë. Ha, tënë, tënë. A jo. Të shkët derë s'ko kërë që... Qatje që atë e du të me i, s'ko t'ja të rëzive. Rujo... Pja daloj dritën t'i kujna më do këtë. Që ku janë atje rujat? I kanë shajat mi kryu, hajte këne? Po ki ka pak lagë më do këtë unë asdi që... Ullu, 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 ullu. A qele qaj e derë? Jo. Më shtetë për muri. Hajde se për të erojat e di, sigur ma heret kina me shku. Hajde.
E, sa zarë ka ka me ikë pi burgu. Apo thu do t'mja unë gjesh? Që qatë gjamë mas po që mas të jetë? Shak. Ate, ate si du t'me i rej, garan, ti njonin u njonin, e s'tu. Take down. Ti t'majtin. Hajt. Bravo. O, oh, i, preke shpejt. Mira. Edhe që e gjithë edhe këta shkun. There's the tower. Watch out for the light. Në regull. Pe që rruju, t'ashti. Më shafu. Pe kujna? Pi light, pi dritës. Kërë drita ka o na. A, okej, okej, drita e asoj. Po, po, pe marrë vërë. Ka na, së më përqëron pikën e verë, ka o, në zjeta qatë ty. Po. Drita ka na. Ta më speqet dritën e verë, ato pikën e verë, po pesha. Okej, qëta është të ko ka na, po? Po ndoj që po. Qëta është bashkë të na, ka. Së është të na, hajde, ngutë të. Okej, etë. Zarë që s'po dalaj ka mirë ka është drita e këthyme. Mira, atë, shfrytëzora së me. Kanar dita, kanar dita. Atë, se s'ko lidhje, se këtu s'na vrejnë. Jo, brejhëm, ma mirë rejtë. Jo, këtë na du që të rastu shfrytëzut. Se në stop drita ta na thuja për bjenë. O, shit. O, jetalu. Ma, këtë. A, s'po të ka mumë shifra, shkallë t'kesh. S'ko lidhje, mas i s'kena hup shpesh me hup njerë të botë nomi. Okej, na ka këtu i vesh pak ma për mas. Hajde. Na ka qitë bile ma për para, më dhe. Ku kena me shku që atje, okej. Pret vish një të vend. Okej, u jek drita ajte. E, të mërë. Okej, une u pështeta. Kape që atë, rrë që atë. Nesë, që apë pret? Je ka pret shëmë o këtë? Së të më bërë ka njerë me asë, më shifë. O, i shëlla së më dalën, mira, së më dalën. Hajde që të të në... Mo, mo, je ka dalë është goti. Mira. Huh. Sa tu ke si glesh, se normal si kish rot drita. Ruj. Hale qëtë. E jo, mëset. Mëset se dalën këta për mas që ajtë bu. Ko, ke që zhja fot ka. Prej të rësha të mësë ko. Që zhja ka fot ki i disë prejnë. O, ule. Drejt. Rreqato, mështë të jevret njerëve që të shumë ku dhëtë me shku, të cëllat shkollë, mira. Se këto asë nuk më rrinë drita, dhëtë... O, më rrinë! Ku për pak sa së më ka po? Të shkollë të mune, ja? Hëpë që apo pretë, shka rrehe. Mira. Shkjo ke ka gjësë zarë. Futja ma shofe, futja që apo pretë. Apo të vendim. Okej, e për çka kena pos mërë të këtë, vish me nalë që dritë, garan... Ha, mira. Ako tjera boza që du të me shku? Tjera kulla? E, që të burë. Ha, që? Ha, zipline! Që kjo pjesa ku për i me dollën për i burgu, edhe këto më do vete më po në trailer. Nuk e të shemi sigur. Po, që s'po bënë, du të me gjithë diçka me kopë me durë. Në gjyre këtu, në telefonin me gjithë në shenë. Ku dion? Që është të k. Nuk e di që është i rrët kjo. Zdi asa po emër kjo stem. A se si mojtë se... Bojtë se te ishal. Shkojnë a këtë, cikur në forest. A dhe më rrenë gjithë pëse musë po ma qëtë. Space. Po ju ma qiti, po tash të bërnë. Në të do me të fritën në prit. Po, se zbanë dytë për me jere. Juhu! Po, bishte i e tu mojtë. A, shok, për jetë kam. Me W, ti moj e jenë shpejt jenë, kërë. Pre ka mërë ma shpejt, se rosh? Tu ka bëj spam. Non stop. Ka pa spam të bu ganit. Gazi ja ka njësë në me gju. Në porë për nga gju në alti, ikon kërë. Ikon kërë për i burgu. E, së tash këna me mërë në i kërë, që ashtë e kom po këtë pjesë. Ec, në trailer e kom po, dhe të ndohet me mor autobusa, zdi qa ikum. Preke e atja, preke e. Ec, zumush. Nështa penini zhurme në policisë, se zhurme e vjetër, se është penimi në që nështa vetër. Jo, këtu janë dy mnyra këtë me ikë, mëno me ikë për zërë edhe për letë. Qëta shkri me po ku dhëtë me vendurë?
Me një intervista atina që ka kriju lojen e kum po është qëtë pjesë. Jo bashkë të, po... Mira. Kobe! Okej, këto skena... E, kom prej burgu! Apo më dhe këta dhe zërtarisht jena të lirë këtë? Jena. Pre të shohëm? Hajde! Të shohëm, ta shvjen dhe këtë një skenë. Okej, e kryto pjesën kujna i këpi burgu. Loja vazhdojnë koha, lo, shumë storje. Shumë sene interesant, besoj që ka përqysh kjo pjesë. Definitivisht është një për loja që po më knosh mas shumë ti mu. Edhe bashkë më ka vyt një loj se u bo një kohë gotë që po mungojnë loja që ja blejnë me i lujt, kështu që shkja ka ka loj fantazi. Nëse ju doni me blej loja kushtën 30 euro, edhe normal mundi me lujt me një shok, me cëllën dhe shok t'jubin, a i s'ko nevoj me blej heq lojen. Loja është në origin, kështu që shihem video të arshme. Edhe, sumit sen me thonë tjetër veç, tung për e mail, tung për e kiti, tung tung. We'll be right back.